Për shkak të mungesës së kushteve bazë për mësim në objektin e vjetër të shkollës periferike Nikola Karev në fshatin Norov të komunës së Krushevës, ku mësojnë 145 nxënës, banorët me vetë iniciativë kanë ndërtuar një godinë të re shkollore. Banorët thonë se gjatë ndërtimit policia ka ndaluar punimet e objektit dhe sipas tyre kanë marrë një vendim se objekti i ri do të shembet për shkak të mospasjes së lejes për ndërtim nga institucionet. Banorët të revoltuar sot protestuan para objektit shkollor dhe kërkuan nga institucionet që objekti i ri të legalizohet dhe të funksionojë si shkollë. Apeloj deri te të gjithë funksionarët që janë organet kompetente që kjo punë të marrë fund, të jepet një dimenzion për legalizim të objektit dhe të kompletohet ashtu siç duhet. Nëse mundet shteti ta kompletoj në rregull, nëse jo në ti qytetarës siç u ka jek me vite të tëra edhe në ti lanë qytetarët iniciativën që e kanë fillu vetë ta mbarojnë. Krejt fshati i tanë, të gjithë qytetarët të këtij fshati kanë iniciativë që të ndërtohet. Nëse duhet të burgosen, ne të burgosin të gjithë. Ditët të fundit asëm në probleme me komunën, me policinë. Vinë e ndërpresin ndërtimin. Neve jo që nuk kemi kërku nga fillimi leje ndërtimi. Mirë po komuna na u përgjigj, fshati nuk është i urbanizuar edhe nuk mundemi ta japim leje ndërtimi. Sipas kryetarit të komunës së Krushevës, Tome Hristovski, 90% e objekteve në përfshatra të kësaj komune janë pa plan urbanistik, përfshirë edhe objektin e vjetër shkollor ku nxënësit aktualisht ndjekin mësimin. Sipas Hristovskit, do të kërkohet nga qeveria që të legalizohet objekti që tashmë është ndërtuar për shkollë dhe më pas nëse inspektorati vendos se i plotson kushtet, do të funksionojë si objekt shkollor. To je fakt во цела општина, каде што 90% повторно нагласувам од објектите и дел од јавните објекти се слободно можем да кажем затекнати како дивоградби, односно се поставени на земјиште на Република Македонија и тоа треба да го справи. Ова е системски проблем, односно проблем на цела држава. Решението е легализацијата оди со информација од општина до влада. На седница се разгледува таа преку народен правобранител да се најпрво да се легализираат објектите, а потоа и да се стават во својина на општина Крушево, односно општината да располага со имотот од државата. Ние нема да дозволиме рушење на ниту еден објект, се додека не се реши овој проблем. Ова сакам да го дам до знаење и на граѓаните и на државните органи кои веќе се во функција, не знам на кои и од кои побуди, меѓутоа ќе застанеме во интерес, повторно ви кажувам, на граѓаните да овие објекти бидат легализирани и стават потполно во функција на децата, учениците. Sipas banorëve të fshatit Norov, fëmijët do të bojkotojnë mësimin deri në zgjidhjen e këtij problemi.